Sot kemi knatësinë të flasim për një ngjarje që vërtet tregon se ëndrat nuk kanë kufi. Klubi basketbollit Tetova Bulls ka pasur nderin të luajë një ndeshje miqësore me gigantët e Bayern Munich. Ky moment historik është një hap i madh për basketbollin dhe sportin në Tetovë përgjithsisht, por edhe gjithë neve si komunitet të Maqedonisë së Veriut. Për këtë arsye sot në studio kemi të ftuar trajnerin e Tetova Bulls, Besart Muhidini, me dy lojtarë të rinj të cilët do të ndajnë me ne emocionet dhe përvojën e tyre unike të këtij momenti historik. Përshëndetje dhe mirë se më erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm dhe faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi që t'ju kemi pas këtij suksesi të radhës, sepse e di që Tetova Bulls nuk ka të ndalur me të gjitha sukseset që paraprakisht jemi munduar ti transmetojmë edhe ne në ekranin ton, por gjithsesi ky ishte sikur ai çershia ambitor, ë? Mund ta konsiderojmë ashtu deri më tani. Mirë, po edhe mund të themi se është vetëm fillimi. Na presin shumë surpriza të arshme, po. Pa, Besart, më thuni se si kaluat dhe çfarë do të thotë kjo ndeshje miqësore për ju, por edhe për gjithë ekipin e Tetova Bulls? Për se si kemi kaluar, ishte diçka me të vërtet eksperienca ma e madhe deri më sot. Dhe gjithë çka shkojnë regull, dhe me thanë i te kalojti edhe pritshmërit tona. E gjithë kjo, po, gjithë kjo organizim. Gjithë shka shkojnë regullë që atë tem, ishte me të vërtet eksperienca më e madhe, të ndeshesh me Bayern Minhenin është ëndër e realizuar, edhe për ne, edhe për të gjithë fëmit që morën pjesë, ishin përgjithsi 21 djem, të gjithë morën pjesë në dy ndeshjet, pasi që ne luajtëm dy ndeshje, edhe ditën e parë që arritëm, edhe ditën e dytë, edhe më interesant ishte pastaj edhe ndeshjen që ishim prezent në Sub Garden Arena, që e pam ndeshjen Bayern Munich në Barcelona të Euroligës, po, edhe ajo ishte diçka... Edhe një mundësi tjetër. Edhe një mundësi tjetër për gjithë ne, kështu që me të vërtet ishte shumë bukur. Në bukur. Le të flasim pak, ti prezentojmë fillimisht edhe fëmijët, Dion Mazlami dhe Dorsey Kurtishi. Dioni është ANC, përshëndetje Dion për ty. Faleminderit që na erdhe dhe na zbukuruat studion me këto suksese dhe arritje tuaja tani nga klubi që ju jeni pjesë e këtij klubi. Dhe Dorsey Kurtishi, përshëndetje edhe për ty Dorsey. Përshëndetje. Atëherë na jepni pak ato emocionet tuaja se si kaluat dhe fillimisht si u ndjet kur mësuat se do jeni pjesë e kësaj loje gjigande. Tash dërsej, po, dërsej dhe të njësë. Po, dërsej dhe të njësë. Po, eksperienca në Gjermani ishtë një eksperiencë fantastike, ku kaluam shumë bukur. Kur në tregoj trajneri se të marim pjesë në një loj mitësore me një ekip shumë të... Prestigjioze. Po, në gjithë Evropën, që është Bayern Muncheni, ishtë një kënjajtësi. Dhe i falenderon edhe trajnerit që e ka bërë këtë të mundshme, edhe që është kujdesur për ne në Gjermani. Dhe ishtë në përgjithsi një eksperiencë shumë e bukur, se ishim edhe me shokët që... Që ka luat 3 dit atje të plota. Po, Dion, për ty si ka qenë kjo eksperiencë? Qëfar dhe të natuash? Kure mora vështë dhe shkojshim, ishte në ti muaj. Unë me zesi pritë që... Me thënë, me zesi keni pritur atë moment, për 2 muaj të plota. E vështë interesant se gjdo javë dhe me këtëpishim... Edhe sa kanë gjelur, edhe ka që ditë, edhe ka që ditë, edhe ka që ditë. Sigur ata famit e vegjil që me zesi presin ditë lingjen e tyre, edhe sa ditë, edhe sa ditë, edhe ju ashtu, edhe sa ditë. Po vërtet ja ka vlejtë që të prisni për këtë moment, definitivisht, që ta shënoni ju. Definitivisht e vlejtë. Si klub. Më thuaj se si ju bë e mundur kjo përballje, Besart, që t'jeni pjesë e nivelit të kësaj ngjarjeje sportive të madhe? Kjo është hera e 9 që dalim jashtë shtetit edhe që kemi marrë pjesë edhe më parë në për turnamente të ndryshme, në për kampe të ndryshme jashtë shtetit tonë. Kështu që unë si trener, si menaxhues, si ekipit të Tetova Bulls, vazhdimisht mundohem që të bëj sa më shumë organizime jashtë shtetit. Është e vështirë, është shumë e vështirë të depërtosh në rjetin e gjigantëve në Europë, mirë po puna të regoj rezultat. Puna e pa lodhshme që bëjt gjdo dit realisht edhe të regojti rezultatin e vetë që mund, do me thanë, që
këta ëndrat e fëmijëve të tovar të realizojnë në realitet. Definitivisht. Cila ka qenë më intereson strategjia juaj për këtë ndeshje? E pritët rezultatin apo thjesht keni dashur më shumë përvojën? Thjesht ishte përvoja. Rezultati nuk ishte i rëndësishëm atë shumë. Të dy ndeshjet i humbëm me 30 diferencë, mirë po ishte përvoja të shijosh atë atmosferë në palestrën e kampusit të Bayern Münchenit, ishte me vërtet diçka që ja vlejti. Kështu që të gjithë 21 djemtë që patëm, të gjithë morën pjesë në ndeshje, nuk ngelin do një djalë shembull që mos e shijoj atë ndeshje aty. Kështu që më rëndësi ishte përvoja për ne. Pa dyshim. Më thoni që patët rastin që të shihin edhe shqiptarë atje, ose? Po, edhe që gjetët përkrahje po, edhe nga realitet, shqiptarët atje? Patëm përkrahje nga tre familjet që erdhen atë na përkrahin në dy ndeshjet. Që patëm shqiptarë, dhe më thanë. Dhe ishte knaci e madhe, dhe realitet, në momentin kur erdhen në lojt, të shikojnë lojat, thjesht me njerë fituam edhe më shumë besim në për lojt, edhe ne edhe djemtë. Sikur rritet vetë besimi, ja? Definitivisht, po, kur she përkrahje me njerë, po. Publika ka një rëndësi shumë të madhe në këtë ndeshje, pa dyshim. Dorse, më thuaj se cilat ishin ato mbresat nga loja dhe qëfar e konsideron ti si më mbreslënëse në këtë ngjarje sportive? Po, si thësh, ishtë një kënjëci e modi që erdhë njerë shansa të lujmë me Bayern Münchenin, po edhe në ndihmoj se ishim ato, ushtroheshim edhe ne prej atyreve, disa sene të zëribëshim, po... Kishtë ndonjë moment kështu special që mund të ndodhte, ndoshta për gjatë ndeshjes, ose? Ta them unë. Ishte momenti kur ne dollëm në e përsi, në lojën e parë, kundër Bayern Münchenit. A ishte rasti ma, edhe kapi euforia të gjithë ne. Mirë po, normal, Bayern Münchenit e kthejte rezultatin për një periudhë për 5 minuta, kështu që ja vleti edhe ajo 5 minut e ufori për ne. Dhe më thënë, ajo ishte me të vërtet diçka shumë e bukur. Ku mbajtë Besar dhe si do e bënit atë dalimin me kushtet tona, dhe më thënë, dhe kushtet që është realizuar loja në atë vend? Të flasim për kushtet, në përgjithësi, diçka... është më katë që të bëjmë krahasim të tila? Po, nuk mund të bëjmë krahasimin, pasi që mund të themi që çdo gjë në mungon. Êshtë më ndryshe. Gjdo gja që pama tje në mungon në edhe. Mirë po, ne nuk mund të themi, nuk mund të arsyetohemi gjdo erë, ne nuk kemi kushte, edhe nuk mund të arrim qëllimet tona. Ne me këta kushte që i kemi arrit qëllimet tona. Kështë që edhe do të vazhdojmë për sëri. Mirë po, normal kushtet të mundësojnë që sa ma shumë të hypish sa ma lartë. E tani shpresojmë që shpresojmë, edhe pse gjatë kohë nuk ka kështu diçka, ndo një levizje në sport diçka, mirë po shpresojmë që do të formohen edhe kushtet në Republikën e Maqedonisë së Veriut edhe të ne, do të kemi ma shumë kushtet kemi. Edhe ta keni vendin e merituar fundi a gjithë ju sportistët dhe mbi gjitha klubet, ndoshta që janë në vend. Kemi mungesat shumë, ta mirë po e them gjithër, nuk është vetëm arsyetime të gjimë, nuk kemi kushtet edhe tani qka nuk do të punojmë, jo. Dhe me thënë me kushtet që i kemi, a kushtet në Gjermani, në Minhen ishin. Kampusi vetëm ishte sa, si të them, si Universiteti i Shtullit, që është në Tetov, shembull 7 herë, 8 herë më i madhë, edhe që kishte atë shumë kushtet aty shembull hapsira të ndryshme për sport, për çdo një lloj sporti, palestra, me fitnessin e vetë, me gjithë të gjohë, dhe hoteli për, kishte hotel për fëmit të talentuar që marrin pjesë që rinë aty në kampus, dhe kjo është edhe arsyja që pse mos ndë një dit në përkështu ndeshje duke marrë pjesë, edhe fëmit tonë të tregojnë vetën e vetë dhe të shkojnë. Të jenë pjesë atyre klubeve, kuptohet. Aty, kjo do t'ishte normal
sendi më i mirë. Dëshira më e madhe. Edhe dëshira më e madhe e fëmijëve, po normal edhe si musi trajner do të mburem me ta. Padyshim. Për të mos ra energjia e bisedës dhe për të mos folur shumë për kushtet tona që janë në vend, sepse kemi ardhur për të folur për suksese, unë do doja që të shkëputemi për pak minuta për të parë edhe ndeshjen e dytë, se si është realizuar për gjithë juve që doni ta shihni këtë moment historik, domethënë të klubit të basketit të Tova Bulls. Shkëputemi për pak minuta për ta parë ndeshjen e dytë dhe rikthehemi pas pak me bisedën. Thank you.
E bukur shumë, dhe me thanë, vetëm ne kur e shojmë, si ku shfaqen emocione duke ditur që shqiptarët në këtë vend të bukur po luajnë, me një hapsir gjigande dhe tejet luksoze, ashtu si që përmendëm edhe para prakisht, po më thonë një besarë se si u bë forma e organizime, dhe me thanë, kishte sponsor që ju ndimuan, ose? Po, patëm sponsor që në ndimuan, kështu që sponsorët bulun... Nga ana institucionale, kishte ndimë ose jo? Jo. Patëm sponsorët që janë, firma private, po, dhe faleminderit që i kemi, i kemi falemderuar edhe në rrjetet sociale, kështu që edhe i falenderoj edhe për këtu. E tash, gjysmën e të gjithë këti organizimi, patën e mbuluan sponsorët, edhe një pjesë tjetër, do me thënë, participuan edhe fëmijët. Familjes së fëmijëve. Po. Dhe u realizua gjithçka shkojti bukur, pasi që edhe hera e parë ishte që shkojmë jashtë shtetit me aeroplan. Dhe kjo ishte diçka interesante. Po, marë parasysh se për 24 persona, për gjithë ekipin, dhe me thënë që të ketë edhe bileta vajtje ardhje, por edhe akomodimi atje, edhe të gjitha argjime tjera, ushqimi, po nuk është edhe e pakt, por nga vullneti dhe dëshira e madhe që keni për të arritur diçka të bukur dhe për të bërë diçka të mirë për fëmijët dhe për klubin, besoj që askush nuk mund të ndalë nështë këtë dëshirë dhe vullnet të mirë. Besar të më thuaj se, qëfar një ndikime mund të ketë kjo përvoj në zhvillimin e klubit dhe të lojtarëve më pas? Ka ndikim të madhë, se përket edhe klubit, mirë po për lojtarët, në këtë moshë të hershme të luajsh kështu ndeshje. Se kjo nuk është e para, ne patëm pjesë edhe në Itali që një loj ishim në turnament, edhe është sa ma shumë marrin pjesë në kështu ndeshje, do me thënë, u hapen dyert fëmijëve. Nuk do në thotë që sot, ajo mund të ndodhë nesër, në basë nesër, pasi që edhe ne vërejtëm, edhe djem, të gjithë vërejtëm së bashku që në Bayern München, janë 8 lojtarë nga Balkani. Kështu që marrin pjesë edhe janë pjesë e ekipit të Bayern Münchenit, tjeshtë fëmijë tonë duhet të ti tregojnë talentin e tyre që... Që një ditë edhe këta të janë pjesë e atyre. Kjo është gjëja më e mirë që mund t'ju ndodhë edhe fëmijëve, normal. Jo se ne nuk jemi shembull klub që vetëm ne bëjmë gjithë shka për qytetin tonë. Mirë po, normal, ëndrrën që e kanë fëmijët, ne nuk mund t'i ndalojmë që të themi e ju rini vetëm këtu, tek ne. Kështu që ata që kanë mundësi që dhe t'ju jepet ajo mundësi, pse mos, dhe t'jetë krenaria e qytetit, dhe t'jetë mburje gjithë nesh që ta shofim ndo njerin për atyre të majrë pjesë në ndo një klub gjigant. Pa dyshim. Do rikthejmë pak edhe tek fëmijët për të mësuar se a kanë pas mundësi që të bashkëbisedojnë ndaj me lojtarët e Bayernit? Kishit asi përvoje? Po. Ku po edhe prind të tovë i murëm disa majica, ato ishin të bardha, edhe e shtinëm qëndë një marker. Edhe kur mritëm atje në basë lojës së dytë të ajo sala të kampusi i Bayernit, shkum të klitarët, të trajneri i Bayernit edhe ato në i nëmshkrojten. A keni marrë nëmshkrime? Ishte një ide shumë e mirë. I kemi majicat edhe në për fotografi mund të shikohen, ku shënohet data, 21-22 nëntor. Po përndryshe me 22 nëntor, ka qenë. Po, ditën e alfabetit. Po, ditën e alfabetit. Dhe në Minhen që mbahet, dhe me thënë logoja Bayern Minhenit edhe të tova bullësit. Këta majicat do t'ju ngelen si kujtim gjithë jetës fëmive, se i kanë mbledhë në nshkrimet e të gjithë lojtarëve që luajten, trajnerit të tyre, dhe bashkët e në shkrimet e shokve që morëm pjesë në gjithë atje në Gjermani, dhe do t'i kjenë këta majca si kujtim gjithjetës. Mund të themi që është momenti më i paharrueshëm i kësaj përballje, ja? Po, definitivisht, pasi që me atë majcë do të kujtohen gjithë herë kujtimet që i kaluam bashkë. Pa tjetër, fëmijë, si është jesh pjesë e një klubi që po bën histori për basketin e Tetovës? Është shumë mirë, nuk mundi ta përshkruaj, është fantastik. Po, qësa ko jeni pjesë e këti klubi, se harova t'ju pyetë që nga fillimi? Une tash edhe pak i për 4 vjetë.
jam në klubin e basketbol. Dorsi? Unë edhe unë se vjeti bëj 3 vite. 3 vite. Pan, ka fëmijë që janë edhe më shumë vite, ndoshta ka edhe ata që janë edhe më të ri, varësisht edhe nga moshat, besoj ndahen edhe në grup mosha, apo jo? Kemi grup mosha ndryshme, normal. Më gjatë prej gjithve është, e kam një djalë, që është 7 vjetë e gjysë. E me thanë që ka fillu prej 6 vjetë e gjysë të ushtroj. Aja është më gjatë, një periut më gjatë që ushtroj. Qartë, Besart, më thuaj se, a ka plane miqësore të tjera për pjesëmarrje në vendet tërkombëtare? Po, po. Njërën do t'a tregojmë, që është në Stambol. Do të ndeshemi me gjigandët e Stambolit, Galatasaray, Fenerbahçe, Anadolu Efes, Beşiktaş. Do të jetë edhe kjo shumë e mrekullueshme. Kur është planifikuar? Kjo është planifikuar në bazë vitit të ri, pasi që normal shikojmë edhe periudat edhe kur është më mirë të shkojmë edhe për ne edhe për ata. Duhet të jetë e dyanshme, të shohim, nuk është lehtë të luajsh thjesht 8 loja, pasi që planifikojmë 4 me djem, 4 me vajza, se do të shkojmë bashkë edhe me vajzat. Kjo është, domethënë, këto janë ndeshjet e arshme, mirë po kemi edhe në vitin 2025 i kemi edhe 3 projekte tjera gjigande që do të bëjmë bujë të madhe edhe në ata, që realisht tani nuk i tregojmë, dhe mirë po do të jenë diçka me të vërtet. Po e shoh një buzëqeshje kështu emocionuese te fëmijët. Mua të paktën të më tregoni prapa kamerë. Realisht edhe ata nuk e din, supozojnë shumë gjana, edhe ata nuk e din. Edhe do të ngel. Do jetë një surprizë e bukur, a? Herën tjetër do të jemi, kur do të jemi pjesë, do të diskutojmë edhe ato. Okej, shumë mirë. Ju presim çdo herë deri ai hapur për gjitha sukseset që keni ju si klub. Atëherë për fund, cili do të ishte mesazhi që mund ta ndani me të gjithë shikuesit dhe me të gjithë ata fëmijë që të paktën kishin pas ëndër ndonjëherë që të jenë pjesë e këtyre lojrave dhe këtyre bashkëpunimeve gjigante me klubet ndërkombëtare siç e bëtë edhe ju? Mesazhi im për të gjithë klubet sportive, do të kisha thënë njëherë, edhe për fëmijët, po edhe për prindrit, do të jetë që një për prindrit që fëmijët t'i dërgojnë në çdo lloj sporti, të merren me sport, është sendi më i mirë. Normal prioritet është shkolla çdo herë, edhe për këtë dje, pastaj vjen sporti. Për të gjithë klubet sportive do të kisha thënë që të punojnë sa më shumë dhe të organizojnë sa më shumë ndeshje sportive edhe jashtë vendit, po edhe këtu. Kemi klube sportive në Shkup që organizojnë kështu ndeshjet e tila. Mirë po, ne jemi të parët që luajtëm kundër Bayern Münchenit, edhe këtë të cekim. Kështu që letë vazhdojnë sa më shumë. Mesazhi im është që të rritë të merren sa më shumë me sport, edhe jo me telefonat, si që dim. Të largohen sa më shumë, po. Të hargjojnë energjin edhe në sport, pse jo, këto, sepse ajo është edhe më e mira dhe për shëndetin e tyre. Normal. Fëmijët, për bashkëmoshatarët tuaj, cilit do të ishin fjale që mund të athonit në këto momente? Besart? Dorse, do i propozoja që të merren edhe ato me sportin e basketbolit, ashtu si që e keni edhe ju ndër të realizuar tani më? Po. Realitet edhe në shpi nuk je që ka të bësh. Është edhe shok, bështri. Të gjitha benefite që mund t'i kenë janë fillimisht shëndeti, shoqëria dhe bashkëpunime me shumë. Një lloj tani kanë formuar edhe rjetë tjetër edhe shembull në Gjermani. Kanë formuar rjetë tjetër në Itali që kanë qenë, verës që ishim në Turqi. Edhe pra ndaj do me thanë, gjatë gjithë jetës të tyre do t'i kenë komunikimet në për vendet e ndryshme që i kanë edhe tashë.
Pa dyshim. Që që është me vërtet. Sidomos tani që kemi më të lehtë edhe me anën e rrjeteve sociale që mund të lidhemi edhe. Edhe mund të mbajmë kontakte gjatë gjithë jetës. Po, pra, po, pra. Unë ju dëshiroj shumë suksese dhe mirart që prap me shumë suksese të tjera nga të gjitha klubet evropiane, pse jo në një të ardhme që të na triumfonit, na përfaconi në mënyrën më dinjitoze. Ju si klub i shtetit e Tovës është ndër për gjithë qytetarët e Tetovës, por edhe për gjithë komunitetin ton mbi gjithë, apo jo? Ashtu është. Faleminderit shumë Ajde. Shumë kënaqësi. Faleminderit ti edhe juve. Që ndat kohë dhe besoj që nuk i keni humbur shumë orët në shkollë. Jo, jo. Ja vleti edhe besoj që i kanë kuptuar arsimtarët. Shumë faleminderit. Kënaqësi çdo herë.